Përshëndetje për ju të gjithë të nderuar. Në njërën nga shkrimet e mia, dikush kishte reaguar dhe kishte komentuar se Zoti im është Zoti pa drejt, se Zoti im është një Zot i imagjinuar, dhe se në librin tim, në Kuranin tim fisnik, ka rrëfime të cilat janë të trilluara dhe që nuk kanë asnjë lidhje me realitetin dhe të vërtetën. E para njëherë unë kam shkruar se në ditën e gjykimit njerëzimi do të pyetet mes tjerash, sidomos ata të cilët në këtë botë kanë pretenduar se kanë qenë besimtar, qofshin gra apo burra, se Zoti do t'i pyes kur ju ishit në tokë dhe para syve të juaj ndodhnin padrejtësi, ju pse e kthenit shikimin në anën tjetër e nuk reagonit? Pra, në këtë pyetje të Zotit të Madhërisëm, nuk do të ketë dallim ti a je i krishter, a je jehudi, a je musliman, apo çka do tjetër. Por kjo pyetje do të jetë e përgjithshme, sepse për të qenë i drejtë, për të qenë i sinqert dhe për të qenë njeri, këto janë shtyllat kryesore para se ti të fillosh të besosh. Përgjigjja ime për zonjën e nderuar, e cila kishte komentuar, dhe unë mund plotësisht ta di se ajo çfarë prapavije dhe nga çfarë prapaskene të besimit mund të vi, por për mua kjo s'ka asnjë rol dhe asnjë rëndësi. Unë vetëm dëshiroj t'i përgjigjem dhe unë jam përgjigjur, po dëshiroj në këtë video ta theksoj edhe një herë se Zoti im është po i njëjti Zot edhe i asaj. Sepse Zoti im në arabisht quhet Allah, mirë po në shqip quhet Perëndi, në shqip quhet Zot, në shqip quhet hyni i vetëm. Por në frëngjisht Zoti quhet Dieu, në gjermanisht Zoti quhet God, në serbo-kroatisht, në slavisht Zoti quhet Bog, në anglisht Zoti quhet God. U kuptuam? Kurani, në të cilin unë besoj si libër i Zotit i shpallur para 1400 viteve, dhe i cili u shpall profetit fisnik Muhammed për 23 vite me radhë, është i shpallur në arabishte. Dhe normalisht se në Kuranin tim Zoti do të quhet Allah, nuk do të quhet Perëndi, se Kurani nuk është në shqip i shpallur. Dhe kjo duhet të vë ty në peshën e sinqeritetit dhe të përgjigjesh në pyetjen se Kurani është me të vërtet libër origjinal i ruajtur tash e 1400 vite. Tash e 1400 vite. Sepse askush nuk mundi atë ta falsifikoj dhe ta shkruaj dhe të pretendoj se ka shkruar Kurani. Dhe se ai do të quhet Marku, Luka, Gjoni, Pali, e ku ta diun, Mateu. Kuranin ti mundesh ta përkthesh në gjuhë tjera, pra që përshtatesh kuptimin në gjuhën amtare tënde. Por Kurani i cili është shpall profetit në para 1400 vite, ti nuk ke shans atë ndryshe ta shkruash dhe të pretendosh se kjo është Kurani. Pra edhe një herë, ti mund të përkthesh Kuranin në gjuhë të tjera, që përshtatësh kuptimin që të kuptohet se çfarë ka në Kuran. Parafërsisht, ta dish se në X, Y versetin shka qëndron. Mirë po ti të pretendosh se ke një Kuran origjinal, i cili nuk është në arabishte dhe të cilin tash e 1400 vite të gjithë muslimanët
mbi 1 miliard gjysmë musliman në botë e recitojnë dhe e lexojnë e me anë të tij falen, luten në lutjet e përditshme, nuk ka asnjë shans që ti të pretendosh se në anglishte e ke një Kur'an, se në greqishte e ke një Kur'an, se në latinishte e ke një Kur'an, se në serbishte, rusishte, frëngjishte, gjermanishte e ke një Kur'an. Kështu keni vepruar ju me Ungjillin e Isaut të Jezusit, i cili nuk ekziston më në origjinal, por 100 vite pas vdekjes së tij ose pas largimit të tij, ju keni shkruar Ungjill dhe i keni shkruar në gjuhën greqishte, kurse Isau, Jezusi, i biri i Maris, ka fol arameisht. Ungjillin Zoti ja ka shpall në arameisht, e ai nuk ka fol greqisht. Por ju, të ndikuar nga helenizmi dhe nga perandoria romake, ç'bët, ju i imagjinuat i shkruat disa inspiracione në gjuhën greqishte dhe që i quhuni Ungjill të kanonizuar dhe që i besoni tash 1700 vite, sepse këta 4 Ungjill u kanonizuan pas vitit 325, kur Konstantini i Madh, perandori romak, futi në krishterizëm edhe dogmën e cila sot e kësaj dite dominon në besimin e krishter në kish e gjithandej e që quhet i Ati, i Biri dhe Shpirti i Shenjtë. Dhe që 4 Ungjill u shpallën kanonik, u shpallën autentik, sikur se të pretendojnë muslimanët se hadithet e shkruara 200 vite pas profetit Muhammed, paqja e Zotit qoftë mbi te, janë fjalë të Zotit, janë autentik. Ka, mund të ketë ndonjë fjali, mund të ketë ndonjë hadis, mund të ketë qindra, por nuk mund të ketë mia dhe qindra mia, milion. Sepse profeti i Zotit, përderisa ishte gjallë, dhe këtë duhet ta theksoj, sepse është shumë e rëndësishme, kjo është esenca e besimit islam. Përderisa ishte gjallë profeti i Zotit, dhe për ato 23 vite, përderisa zgjati shpallja e Kuranit famlar, pejgamberi i Allahut, Muhamedi Fisnik, Zoti qoftë i kënaqur me te, paqja, bekimi dhe mëshira e Zotit qoftë mbi te, e ndaloi që të shkruhen fjalët e tij. Edhe një herë, pejgamberi, profeti, i dërguari i Allahut, përderisa ishte gjallë, u ndaloi dishepujve të tij, atyre që e ndjeknin, atyre që e ndëgjonin, atyre që e pan të parët dhe i besuan të parët, çka? Të mos i shkruajnë fjalët e tij, sepse tha, kam frikë që mos të përzihen me fjalët e Allahut, me shpalljen e Allahut, sepse vazhdonte shpallja e Kuranit. Mirë po, 150 vite, 200 vite pas vdekjes së tij, u shkruan, filluan të shkruhen hadise. Prandaj ti, kur thua se hadiset dhe Kurani janë në kundërshtim, të ta bëj me dije, ta dish tash e përgjithmonë se Kurani është fjala e Allahut, është libri që u shpall profetit Fisnik. Por hadiset janë shkrime të njerëzve dhe hadiset filluan të shkruhen 150 vite pas vdekjes së profetit. Paqja e Zotit qoftë mbi te. Prandaj mos ma përzi Kurani me hadisin. Dhe mos eja të më thuaj se Zoti im është Zot i cili dënon. Zoti im është Zot i mëshirës. Sepse çdo fillim i çdo kapitine kuranore fillon me formulën në emrin të Zotit, të gjithëmëshirshmit, mëshirbërësit. Pra Zoti automatikisht askënd nuk e dënon. Përkundrazi i le atij apo asaj hapësirë që të pendohet dhe që të kthehet te e vërteta, sepse Zoti dëshiron të mëshirojë. E Zoti im nuk është Zot tjetër, është Zoti i cili edhe ty të ka krijuar dhe gjithë këtë univers. Edhe Jezusit, Jezu Krishtin, edhe nënën e tij Marin, e ka krijuar Zoti. Nuk janë të vetë krijuar. Zoti nuk lind dhe nuk ka lindur askënd. Dhe Zoti nuk vdes
Zoti është i gjalli, Zoti është i pari, Zoti është ai i cili do të jetë, është i përhershëm. Kurse ne jemi qenje të krijuara, lindim dhe vdesim. A e kuptove kush është Zoti? Ki është Zoti im? Dhe në qoftë se ti beson, edhe sot e kësaj dite, në shekullin 21, në vitin 2026, se Zoti u shndrua në njeri dhe zbriti në tokë, jetoi në mesin e njerëzve 33 vite dhe pastaj u kryqëzua dhe mbi vete i mori të gjitha mëkatet të gjithë njerëzimit dhe të gjithë ju jeni të shpëtuar. Kjo është jo bestitni, po kjo është që juve në ditën e gjykimit, në ditën e llogaridhënies, ka që rëndoj shumë. Sepse Zoti nuk u shndrua asnjëherë në njeri. Zoti i ka krijuar njerëzit. Dhe Zoti nuk ka nevojë, sepse i sheh. Zoti sheh, dëgjon gjithçka. Ne jemi në praninë e Zotit gjithnjë 24 orë, pa i ndërprer. Zoti është ai i cili e ka mbikëqyrjen absolute mbi ne, e ka të vërtetën absolute mbi ne, e ka dijen absolute mbi ne, e ka plot fuqinë e tij mbi ne. Zoti krijon dhe bën gjithçka. Çka të doj ai, por ti të thuash dhe të pretendosh se Jezusi jetoi dhe u kryqëzua dhe i mori mëkatet mbi vete të gjithë juve, gjithë njerëzimit, e ju tani në tokë mund të shkaktoni trazira, mund të vritni, mund të shkatroni natyrën, ambientin, të vritni fëmijë, të merrni, të pushkatoni, të uzurponi. Dhe çka ju jeni të shpëtuar? Kjo është dhënë teorie juaj, ky nuk është besimi vërtet. Për atë shkak, Zoti e shpalli Kur'anin. Dhe Zoti e dërgoi Muhamedin të dërguar për profet, që edhe një herë njerëzimi të ja rikujtoi besimin e vërtet. Sepse të gjithë profetët e Zotit, të gjithë të dërguarit e Zotit, edhe para Muhamedit, ishin çka? Të përkullur të nënshtruarit e Zotit. Fjala ISLM, ISLM, Teslim, Islam, nuk do të thot tjetër gjë kur e përkthen në shqip, përveç se nënshtrim, përveç se përkullje para vullnetit të Zotit. Dhe këtë përkullje, këtë nënshtrim e kishin dhe e patën të gjithë të dërguarit e Zotit, që patën mision, që njerëzimit që sqarojnë fenë e drejtë, besimin e drejtë, duke filluar që nga Nuhu, që nga Noa, që nga Abrahami, Ibrahimi, deri te Muhamedi, Mojsiu, Jezu Krishti, Davidi, e të tjerët, e të tjerët, e të tjerët, të gjithë kanë bërë thirrje për besim në një Zot të vetëm, në një Zot i cili ka krijuar gjithçka. Të gjithë ata kanë thirrë në besim të pastër, duke ju nënshtruar vullnetit të Zotit, jo vullnetit të njeriu, jo të besosh se një njeri do t'i merr mëkatet e gjithë tjerëve, dhe më e keqja, të pretendohet se Jezusi ka qenë Zot. Zoti nuk ka kohë, nuk ka fat të caktuar. Zoti nuk jeton në një kohë, Zoti nuk jeton në një hapësirë. Zoti nuk disponon me hapësirën, me kohën, sepse Zoti vetë është hapësira, Zoti është vetë koha. Dhe kur kjo të kuptohet, atëherë dhe ti do të më kuptosh mua edhe më mirë. Prandaj, kthehu dhe kur ta lexosh Kur'anin, lexoje me vëmendje, lexoje me vullnet të lirë, lexoje me mendje të kulluar, lexoje pa emocion. Mos e lexo Kur'anin që nga Kur'ani të nxjerrësh sharje dhe të krijosh armë me të cilët do i luftosh besimtarët e besimit islam. Sepse nëse ti pretendon se Islami ka ndonjë gabim, atëherë dije se Islami është perfekt. Pse është perfekt? Po Islami është fe e Zotit. Islami është vazhdimsi e besimeve të profetëve të Zotit, të cilët ishin para Muhamedit. Mirë po, nëse ti dëshiron që në mesin e muslimanëve të gjesh
apo muslimanët të kritikosh, atëherë në mesin e muslimanëve ka mija, ndoshta miliona muslimanë, të cilët as që e meritojnë të jenë musliman. Por që janë çka? Njerëz të këqinj, që janë me gabime, që janë gënjeshtar, që janë manipulant, që pijnë alkohol, që punojnë me kamat, e që bëjnë kurvëri, e që hanë, e që ushtrojnë lloj-lloj veprimtarish, të cilat janë në kundërshtim të plot me mësimet kuranore dhe me besimin islam. Pra, edhe një herë, disa ose ca ose shumë musliman mund të jenë të devijuar dhe janë, sikurse që janë jehudi e të krishterë të tillë. Por ti nuk mund të pretendosh se Islami ka ndonjë gabim. Ti mund të thuash, dhe kjo qëndron, se në mesin e muslimanëve ka të mirë, ka të këqinj, ka gënjeshtar, ka jo të sinqert, ka njerëz vrasës, ka hajdut, ka plaçkitës, ka dhunus, e çka s'ka. Por kjo nuk e arsyeton thënien tënde, kritikën, sharjen tënde, që të dalësh dhe të vjedhësh vrerë mbi Islamin dhe mbi krijuesin e vetëm, mbi Zotin, sepse ai Zot, që është një dhe i vetëm, është edhe Zoti yt. Kur një herë mos e haro, ti nuk ke Zot tjetër. Jo ti, askush në këtë botë, askush në këtë univers. E gjithë kjo është krijimtari e Zotit, e atij që është një, atij që nuk ka shok, atij që nuk ka partner, atij që nuk ka birë, nuk ka as vajzë. Të atij jemi të gjithë, dhe të gjithë do të kthehemi tek ai dhe do të japim llogari. Mendohu mirë për këtë.